Jako jemi përsëri që kërës në eruam në bisedë me Ejonën dhe me Anjolton, dhe eksperiencën tuaj në fushën e studimeve, derisa keni shkuar në këto nivele. Jam nga Korça, edhe kemi erdhur në Amerikë bashkë me familjen 5 vjet më përpara. Kur erdhëm këtu, asnjëri nga ne nuk dinte anglisht, unë dija shumë pak, edhe ishte shumë e vështirë. Unë kisha mbaruar shkollën 9 vjeçare në shkollën Tefta Tashko Koço, shkolla e muzikës, dhe sapo kisha filluar vitin e dytë me një fjalë në shkolla Kolegji Preka, shkolla e Maltës. Dhe pasaj me fjalë na doli lotaria. Më pas erdhëm në Amerikë edhe nisa shkollën e mesme në Jungland High School në Westland, Michigan. Edhe aty nisa vitin e tretë. Gjatë kësaj kohë duheshe që të merë një ACT, që tani është ndryshuar në SAT, edhe do kemi informacione për këtë dhe në eventin ton. Dhe ishte shumë e vështirë pasi unë nuk dija anglisht, por arrita që të merë një arrita të dilja me rezultate shumë të mira dhe në këtë test. Dhe më pas, mbasi mora këtë testin, fillova për të aplikuar në kolegje, mirë po ishte shumë e vështirë për mua, pasi nuk kisha informacionin e duhur, asnjë njëri rreth meje nuk dinte si të më ndihmonte, dhe me shumë përpjekje, duke kërkuar gjëra në internet, arrita të merja pak informacione. Edhe aplikova gjithsej në 4 kolegje, sepse mendova që familia nuk mund të shpenzonte më shumë. Edhe zgjedhja e parë ishte Universiteti i Michiganit, që për fat të mirë unë u pranova. Edhe fillova edukimin tim aty, për momentin po studioj neuroscience, që është shkenca e neurologjisë, edhe mendoj të shkoj në shkollën e mjekësisë mbasi të mbaroj këtë undergrad. Edhe shpresoj të arrij qëllimet. A njërëta ju keni një eksperiencë gjatë pas e keni 19 vjetë në Amerikë? Po, sot i mbushi 19 vjetë, si shtë ta babi. Po, që vendë, sot keni mbushi 19 vjetë, pra që kërës në ruar a njërëta sot që bënë emisionin, e sot është data 28 shkurt 2015, a njërëta mbush 19 vjetë që ka arru në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një sukses për vetë t'juve, familjen, po edhe për shoqërinë shqiptare, pasi jeni bërë vajzë një zakonisht e mirë e shkëlqyer, dhe studente në universitet me emër të lartë, masin që është Juvemi. Mund si një eksperiencë në Anjolta, pasi ju keni një eksperiencë më të gjatë sa korçari në të fushën. Po, kështu që unë jam 23 tani, 19 vjetë, kam kur erdha në Amerikë isha 4 vjetë. Kështu që e fillova karrierën time edukimi që në kindergarten. Kështu që ishte, mund e da mendonit se, kjo ka kaq vite në Amerike, kishte kolaj, po në fakt edhe unë kisha shumë vështirësi në fillim. Të tërë fëmi dinin anglisht edhe unë du ta mësonja prap nga e para, du të mësonja, lexonja vetë, mami e babi nuk dinin vetë të flisin anglisht, kështu që si do të më mësonin ata mua që të lexonja vetë. Kështu që kisha notat jo edhe aqë të mira në fillim fare, s'kishte njëri të më ndihmonte, por kisha shumë vullnet, edhe mësonja vetë, ashtu si çdo fëmi, edhe paka shumë i rita notat paka pak, edhe kur veta në high school, atje në atë nivel arrita shumë notat të mira, dola top 10, isha e 7-a e klasës, pasasaj mora i ACT-n si çdo junior në Amerikë, edhe atje dola mirë, aplikova në disa shkolla në Detroit Mercy, në University of Michigan, Dearborn, jo në Ann Arbor, se nuk donja ta linja familjen, donja të rinja në shpi. E pasaj u pranova në të dyja, po zjolla të hikja në Detroit Mercy, sepse aty ishte për dental school, so ata kanë dental school, edhe Ann Arbor ka dental school. Edhe unë vendosa të hikja aty, se nuk e dinja që po vajte në undergrad, mund të shkosh kudo, për shembull në çdo dental school që ka Amerika. Edhe këtë gjë nuk e dinim në atë kohë. E dinja të dy të shkoja në Detroit Mercy që dynja në dental school. Aty në fillim ishte shumë vështirë për mua, ishte një konkurrencë shumë e madhe. Por e donja shumë që të hynja në dental school dhe bëra një sakrificë të madhe, për shembull shumë njerëz dalin me shoqërinë. Për një jetë, për shumë të tërë më thonë, o ti e flake rinin, edhe unë, vërtet e flaka paka shumë se vetë mësonja të ditën, edhe nuk bënja, dhe mështë nuk ik një që
të dinja me shoqërinë aq shumë. Nuk them se unë bëra brenda, por nuk dinja për shembull every Friday ose every Saturday. Rinja në shtëpi dhe mësonja. Pastaj pak çdo vit për shembull ngrinja atë mesatare, ndërsa e mbarova me 3.6 në Detroit Mercy, kështu që mbarova quhet magna cum laude, është honor. Pastaj aplikova në 5 ose 6 shkolla për dentistry, ndërkohë unë punonja për një dentist, Dr. Fanti e Dr. Sorial, për 5-6 muaj punonja si asistentja e tyre, mësonja rinja pas atyre kur bani ndonjë procedure. Pasaj mua për në tërë shkolla në Detroit Mercy, vajta për interview në një shkolla në Chicago dhe e fundit ishte University of Michigan edhe më pranuan që të treje po nëzilla, of course, University of Michigan. Po. Ata studenta ose shoqe ose shok që ju kanë thënë se ju e humbët rinin, jo vetëm që juve se keni humbë, por ju keni pëshjuar rinin më shumë se kush do tjetër. Dhe ju vetëm juve, po çdo student që është baras me rrugën tuaj, e kanë fituar rinin të shumë fisht. Mua më gacmon kjo fjalë sepse unë jam prind. Pra se konkreti keni shërbyer vetës tuaj, keni hedhur një themel për të ardhme që do të ndjeni shumë atë shërbimin e kohës që keni qytzuar për studime, për jetën tuaj, do të tjeni një zakonisht të lumë të anë të ardhme. Dhe vetëm ju, unë ja them të gjithë të rinjve. Dhe në të njëjtën kohë, për shumë nga neve prindit lanë gjithë çka, lanë fundin e tyre, çfar ata kishin krijuar dhe ndërtuar më shumë unë në Shqipëri, edhe erdhën në një vend që nuk dinin gjuhën, nuk dinin si jetesa ishte këtu, që do them që është akoma më, sa më i madh thjesht kur vjen në Amerikë, aq më vështirë është për të akomoduar me jetesën këtu. Edhe mendoj që shpërblimi më i mirë që mund t'i japësh prindërve është që të edukohesh edhe të vazhdosh edukimin tënd për të vazhduar të jesh i suksesshëm edhe mos bësh punë siç bëjnë ata që me shumë të drejtë mundohen vazhdojnë të punojnë shumë fort edhe të na mbështesin për çfarë ne duam të bëjmë. So. Cilat kanë qenë evenimentet që ju keni patur vështirësi, por keni patur dhe kënaqësi dhe si keni kaluar ato? Vështirësit kanë qenë kur nuk dinim për shembull çfarë rrugë të ndiqnim, nuk e dinja çfarë major të merrnja. Në fakt, dëgjonim disa opinione të ndryshëm nga njerëz të ndryshëm. Nuk e dinja, ndonjëherë të bëhesha dentiste, por nuk dinja çfarë theshin merr biology ose merr biochemistry, edhe unë nuk dinja nga këto të dyja këtë zgjidhje. Edhe ishte shumë vështirë për mua, për shembull, çfarë klasa të merrnja, edhe si të konkuronja tamam. Se e dinja që ishte shumë konkurrencë e madhe të hynje në këto shkolla, edhe nuk e dinja çrrug të ndiqnja, kështu që ajo ishte vështirë për mua në fillim. Jona? Vështirësia më e madhe për mua dhe që në një farë mënyre gjithashtu të lëndon është kur njerëzit mendojnë që nuk e qenë mjaftueshëm këtu, nuk di gjuhën, nuk di asgjë që kështu nuk do t'ja dalësh të shkosh aty ku ti dëshiron. Por unë ndesha shumë me këtë gjatë kohës që isha në shkollën e mesme dhe njerëzit që vazhdonin të thoshin që ndoshta ti nuk je mjaftueshëm për të aplikuar në këto kolegje. Por në qoftë se ti punon shumë edhe e ndjen veten që je i mirë, ja vlen t'ja provosh për veten tënde dhe për gjithë ata që të ndihmuan, edhe nuk do të thotë që ti nuk di anglisht dhe nuk mund t'ja dalësh. Ka studenta të ndryshëm që vinë nga vende të ndryshme ose sepse prindrit e tu nuk din shumë rreth edukimit këtu, asgjë nga këto nuk ka rëndësi kur ata të ndihmojnë edhe të shtyrnë që ti të bësh hapin e mëtejshëm. Kështu që kur unë pranova në Universitetin e Michiganit ishte shpërblimi më i mirë për të gjithë neve dhe ishte një gëzim shumë i madh. Shoqëria që ju rrethon, a ka qenë një shoqëri që ju ka ndihmuar për rrugën tuaj të suksesit? Po edhe jo, ka ata shok ose shoqe që të supportojnë, të motivojnë, që të ndjekësh rrugën tënde, po ka edhe ata që për shembull të thonë, nuk ka hyrë asnjëri para teje, si do hysh ti, ose nuk të motivojnë, po ti du të bësh punën tënde, du të njësh vetën tënde, du të dish mundësira tënde, edhe si qëta jona, du të aprovosh të hecësh për para, kështu që
Edhe një herë do t'i marrësh ato të mira dhe t'i lesh ato. Universiteti U of M është një universitet prestigjioz në Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo vetëm në Michigan, është 10-ti, domthonë në renditja që nxjerrin kualifikuar. I treti për dentistry. I treti, po. Dhe është numër 1, universiteti numër 1 në Amerikë për as a public university. Po, në komuniteti shqiptar janë profesorë që janë në universitetin tuaj. Kanë mbaruar shkëtyshëm shkollën aty dhe vazhdojnë doktoratat. Unë i falenderoj dhe i them falemderit për këtë prezencë atë atje, por kemi edhe rreth 30 studentë, se qini dhe juve, të cilët në japin dhe neve atë shpresën se të gjitha ato vështirësit që kanë emigrantët që kanë ardhur në Amerikë, e veçanërisht në Michigan, po i ka përzejnë dhe po integrojnë në universitetet, dhe për integroni atje si që integruar juve ku e meritoni. Tani, që do ju thoni juve studentve, shoqeve dhe shokve të tjerë të cilët janë pra duke u përgatitur për të vazhduar në universitetet? Dhe që do ju thoni që ata të kenë mundësi të vinë tek juve, pa të vinë në universitetin tuaj? Sot kemi 30-40 student në juve, nesër të kemi 200-300 dhe më shumë. Sa shte thanë që të vi vetëm në Michigan, ata mund të tjenë successful ku do që të shkojnë, së shte gjajo, por ne duham që të gjithë, ne duham, unë personalisht duham të shkoj të gjithë jenë successful në ata që duham të bëjnë. Të gjitha këto do shpegojnë në datën 21, duhet po të vinë neve, do të zbulojmë të gjitha këto informacione. Ta pa marrë e shkollën, si dentista e bërë e bisnesit. Ta i thujë të vinë atje. Exakt. Mendojse të po ju që se kështë mendimin? Për mendimin tim nga eksperienta, duhet që të punosh gjatë gjithë kohës edhe të arish rezultate shumë të mira. Dhe kjo do t'ja mundësin që të rysh në institucione sa më të lartëra. Dhe ndërkohë që je në këto vënde, mundohë të gjesh shqiptarët që janë aty, sepse në një farë mënyre ose në një mënyrë tjetër, ata do të ndihmojnë të japin eksperiencën e tyre dhe gjithashtu ku mund të gjesh ndihmë për degën specifike që ti ke. Dhe në të njëjtën kohë nuk do me thënë që je shumë i zen dhe nuk mund të shpenzosh pa kohë me shokët, mund të kesh sezone që ti shkon dhe studion bashkë me ata, dhe në të njëjtën kohë ata mund të japin shumë informacion si të studiosh në mënyrën e dur, duke ditur që sasia e punës që ke për të bërë në universitetës shumë e madhe, që kështu këto janë të gjitha mendime dhe ndihma që do të ndihmojnë shumë të sukses. Atëre, që do e thejmë edhe njëherë për datën 21 mars, që do e kujtoni edhe njëherë së fundi, pra në jemi mbyllur emisionit? Unë do të thosha të gjithëve të bëjnë të pamundurën për të ardhur në event, sepse është ndryshe kur na komunikon neve dhe ndryshe kur je vetë aty dhe e dëgjon këtë. Do ju luteshim që të na kontaktoni edhe të përgjigjeni në numrin që neve kemi në disponim, edhe në këtë mënyrë neve do bëjmë të gjitha arrangements që na duhen për këtë event, si për shembull vaktet që do kemi dhe gjithashtu librat që do porositim dhe ndihmesat të tjera që neve do japim gjatë kësaj kohe dhe disa raffles që do kemi gjatë eventit. Në këtë event do kemi disa libra SAT, ACT, SAT preps, Kaplan courses që të ndihmojnë për ACT-në, kemi disa informacione që do t'i japim çdo fëmijë që do vi. Mirë, unë ju falenderoj shumë, shikues të nderuar, mos harroni në datën 21 mars në Balkan Center, zhvillohet Education Lact, pra është një program jashtëzakonisht i mirë për fëmijë dhe për familjet tona në përgjithësi. Mendoj që pjesëmarrja të jetë e madhe, sepse është një eveniment shumë e rëndësishëm dhe mendoj se në këtë rast do të falenderoj edhe dy studentët të ftuara, të cilat na japin kënaqësi dhe krenari edhe neve si shqiptarë kur juve merrni pjesë dhe vazhdoni studimet në universitetet prestigjioze siç është U of M. Unë jona të falenderoj shumë që erdhe në televizor dhe ju falenderoj shumë jo vetëm për sukseset tuaja personale, për fushën tuaj që keni zgjedhur mjekësisë, por ju falenderoj shumë edhe për vëmendjen, për dëshirën dhe punën që bëni vullnetare dhe më shumë që e përqendroni atë tek bashkësia shqiptare, pra tek bashkëtetarët tanë, dhe ju falenderoj. Po dhe Jonjolta, ju falenderoj shumë, pasi edhe juve, me gjithë se keni më shumë vite, këtu mendoj se
keni e mundësi që më datën 21 mars t'ju jep një eksperiencën tuaj, por edhe atë të eksperiencën që ka programi. Po. E ju falenderoj dhe juve që ishit në emision, televizori ju falenderon dhe vazhdimisht studentat, neve i kemi mbështetur dhe do të mbështesim. Kënaqësi është jonë. Dera e televizorit shqiptar të Amerikës gjithmonë për ju është e hapur dhe free gjithmonë. Faleminderit. Edhe mirë se keni ardhur edhe ju uroj suksese personale, por edhe si grup studentësh që jeni atje, pasi studentët e Jovemit vazhdimisht kanë sjell aktivitete cilësore në komunitetin tonë. Shikues nderuar, duke falendëruar edhe një herë dy studentët, ju falenderoj për vëmendjen dhe mirë takofshim në emisionin tjetër të radhës Univers.